السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Falënderimet së gjithmon janë për Allahun fuqiplot, ndërsa përshëndetjet tona janë për zotrinë e njerëzimit, për vulën e profetëve Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen, shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në ambshim. Të dashur dhe të respektuar vëllezër dhe motra, paqja dhe mëshira Allahut qofshin me ju kudo që jeni. Sprovat janë pjesë e jetës sonë. Kjo për shkak se e mira dhe e keqja janë në përballje të përhershme. Që të mos jemi viktima të sprovave, detyrimisht na duhen këshilla, na duhen udhëzime dhe rekomandime se si të veprojmë dhe si të sillemi. Këshilla cilën me lejnë Allahu te bareke ve teala do ta prezantojmë para jush është një lloj manuali se si të sillemi në kohë provash veçmas atyre të cilat janë të mëdha. Njëri prej shokëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, i quajtur me emrin Uqba ibn Amr, thotë kësaj: Sa'altu Rasulullah men najat. E pyeta të dërguarin Allahut. O i dërguari Allahut, si të shpëtojmë? Pra, jeta ka sprova, jeta ka të papritura, mund të ndeshemi me situata të ndryshme, si të shpëtojmë? Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam mu përgjigjë kësaj: Emsik alejke lisanek, wal yas'ak beytuk, wabki ala khati'atik. Kape gjuhën tënde, në mënyrë figurative, pra mos fal ruaj e gjuhën, le të mjaftoj shtëpia jote dhe çaj për mëkatin tënd. Pra, ky manual profetik për sjelljet në kohë sprovash dhe krizash përbëhet prej këtyre tre elementeve: ruajtja e gjuhës, qëndrimi brenda në shtëpi dhe të qarit për mëkatet. Se çfarë në të vërtet synohet me këto tre këshilla, do të kuptojmë në vazhdim. Për arsye se edhe pse janë të përmbledhura kësaj kaq shkurtër që në fakt ato reflektojnë aftësinë dhe elokuencën e pejgamberit alayhisalatu wassalam për të shprehur shumë me pak fjalë, megjithëse në to fshihen mësimet të jetë mëdha. Pejgamberi alayhisalatu wassalam po i thot Uqbes që nëse ke dëshirë të shpëtosh, gjëja e parë që duhet të bësh është ta kapësh gjuhën tënde, pra të mos flasësh. Për arsye se të folurit rëndom është prej atyre gjërave që ne nuk i marrim për të rëndësishme, por që kam pasoja të jetë të mëdha. Një fjalë mund të jetë shkak për problemet panumërta, për problemet cilat mund të tërheqim pas pasoja tragjike. Andaj, për kujdesja jon, ruajtja e gjuhës, duhet të jetë gjithmonë si pika e parë e kujdesit në përgjithësi në kohë të sprovave. Allahu xhallahu ala na ka treguar se çdo fjalë që ne e themi, çdo fjalë që ne e themi ajo shënohet. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nuk ndodh që njeriu ta thotë një fjalë e që engjëjt, melekët që i ka në krahët e tij të mos e shënojnë atë. Pra, çfarë do fjalë që ne e themi, ajo na regjistrohet. Dhe sigurisht se kjo është një porosi, është një vërejtje që ne të kemi kujdes për shkak se ndoshta si thash mund t'i nënvlerësojmë fjalët dhe mund të lëshohemi në to siç na ka treguar pejgamberi alayhisalatu wassalam. Ka njëri që e thot një fjalë që e hidhron Allahun, la yulqi laha balan, e tregon gjendje, domo pse thon njerëzit e marrin për të parëndësishme. Dhe
shkaku i kësaj fjale mund të përfundoj thellë në xhehenem. Pra ajo që neve na duhet ta marrim parasysh dhe në konsiderat është që të mos themi fjalë të pamenduara mirë, para arsye se ato mund të jenë shkak i problemeve të shumta. Sigurisht, kjo porosie e pejgamberit alayhisalam ka ardhur në kontekst të pasojave shoqërore. Pra, një fjalë jona e pamenduar mirë mund të jetë shkak për nxitje të trazirave, mund të jetë shkak për përçarje, mund të jetë shkak për prishje të raporteve. Andaj, pejgamberi alayhisalam na ka dhënë një këshillë që mund të themi se është plotësuese e kësaj këshille. Ka thënë, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayra aw liyasmut. Ai që e beson Allahun dhe ditën e rikthimit, ditën e llogaris, ole të flet mirë, ole të hesht. Kjo porosi duhet të zër vend veçmas në kohën e sprovave. Pra, nëse nuk mund të jesh prej atyre që japin kontribut pozitiv për t'i bashkuar njerëzit, për të ulur gjakrat, për të mos lejuar që të nxehen gjakrat, nëse nuk mund t'a bësh këtë, atëherë hesht. Nga se heshtja të pak të nuk ka ndonjë pasoj, përderisa fjala mund të ketë pasoja të mëdha. E dyta, këshilla e dytë që pejgamberi alayhisalam i dha Ukbës është qëndrimi në shtëpi. Është, siç kanë shpjeguar dietarët, izolimi i përkohshëm. Sigurisht që problemet nuk mund të jenë gjithmonë me të njëjtin ritëm, në të njëjtin nivel. Ndonjëherë janë më të lehta, ndonjëherë ashpërsohen. Nëse gjendja ashpërsohet, është porosi profetike që ne të izolohemi nga njerëzit, nga shoqëria. Pra, kur fjala më të mos bëj dobi, kur prezenca fizike në mesin e njerëzve të mos ketë ndonjë ndikim, përkundrazi mund që edhe të rrezikoj, atëherë është porosi profetike që ne të qëndrojmë në shtëpi. Sigurisht, qëndrimin në shtëpi, të dashur dhe të respektuar vëllezër dhe motra, nuk nënkupton izolimin edhe shpirtëror, izolimin edhe familjar, izolimin edhe në kuptimin e raporteve. Përkundrazi, qëndrimi brenda shtëpis, kufizimi brenda shtëpis, është një periudhë e rishikimit të vetvetes, është një periudhë e vlerësimit të raporteve tona që i kemi me Allahun te bareke ve teala, me familjen, me fëmijët. Pra, duke qëndruar në shtëpi, ajo që kanë shpjeguar dietarët, kërkohet prej nesh që për të mos kaluar gjendja jonë në depresion, duhet që ta adhurojmë Allahun te bareke ve teala. Duhet që mungesën që ne kemi pasur në raport me familjen gjatë ditëve të rëndomta, tani ta kthejmë në një shans që ta kompenzojmë atë. Pra, qëndrimi në shtëpi të jetë për ta edukuar veten dhe familjen. Pra, nuk mund që ky hap ose kjo këshillë e pejgamberit sam të përshkruhet si depresive, nga se është e kundërt e saj. Pra, ka efekt antidepresiv në mënyrë që besimtari, duke u vetmuar me Allahun xhallahu ala, duke qëndruar me familjen e tij, arrin ta një zbrapse e cila është moment për një fillim të fuqishëm. Pra, arrin ta rishikoj vetveten dhe arrin që ta nis një start, një fillim të ri me më shumë fuqi dhe me më shumë konsolidim të brendshëm. Porosia e tretë, e cila në fakt është edhe si plotësim i kësaj që thamë, është që të qajmë për mëkatet cilat i kemi bërë. Pra, ndonjëherë duke qëndruar jashtë, duke u marrë me punë të ndryshme, ne sikur harrojmë se
karşıya Allahu Tebareke ve Teala kemi detyrime, kemi detyrim mbi gjitha pendimin dhe ajo që kërkohet prej nesh duke qëndruar në shtëpi, duke u izoluar nga sprovat, nga fitnet, nga problemet e ndryshme, është që të qajmë për mëkatin. Djetarët mësliman kanë shpjeguar se bëhet fjalë për lotët e vërtet, bëhet fjalë për të qarit e vërtet, nga se në përmjet kësaj, ne e dëshmojmë pendimin e sinqert. Pendimin nuk është fjalë që thuhet, pra nuk është thjesht thuash, o Allah, o pendova. Pendimi është para së gjithash, është vendim shpirtëror, është ndarje shpirtërore dhe emocionale nga e keqja, është kushti pendimit që ta urresh të keqen, është kushti pendimit që ndahesh shpirtërisht, pra saher ta kujtosh të keqen që e ke bërë, ndihesh keq, ndihesh keqardhje, pendohesh, dhe lotët që shprehen në këtë rast që kërkohet nga ne duke qëndruar në shtëpi, janë dëshmi e këti sinceriteti në pendim. Djetarët kanë përmendur se argument shtes, mbështetës, edhe hadithin cilin pejgamberi a.s. duke përmendur 7 grupet cilat do t'jenë në hijen e arshit, ka thënë dhe njeriu i cili në vetmi e përkujton Allahun e pastaj fillon dhe çan. E përkujton Allahun e pastaj fillon dhe çan. Ky njeri fillon dhe duke qenë vetëm fillon dhe çan. Të çarit është sebeb, është shkak që Allahu te bareke ve teala ta nderoj me këtë pozitë në ditën e llogaris. Pra, të dashurit e mi për Allahun te bareke ve teala, ajo që mësuam nga ky hadith, nga kjo këshill profetike, është që nëse duam ta shpëtojmë veten, ta shpëtojmë fen ton, ta shpëtojmë familjen ton, atëherë ky doracak profetik, ky uzues profetik, ky manual profetik duhet na shërbej të gjithëve që ta përvetësojmë dhe të shpëtojmë nga këto sprova. Pra, duke ruajtur gjuhën ton, duke qëndruar më shumë me familjen dhe duke u penduar sinqerisht për mëkatet që i kemi bërë, ne arrim të shpëtojmë në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Allahu më lutë që duke qenë këtë muaj, Allahu të na shkruaj shpëtimin e përhershëm në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe deri në takimin tonë të radhës, ju lënë në mbrojtjen e Tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.